Të gjesh një banesë në Gjermani është shumë sfiduese për shqiptarët, sepse mungesa e gjuhës, e dokumentave dhe mospatja e kontakteve të duhura e bëjnë këtë proces jo lehtësues, por shumë stresues. Kur vjen nga një eksperiencë që e ke kaluar vetë të gjithë këtë procedurë, atëherë qëllimi i vetëm është që të ndihmosh sa më shumë persona për t'ua bërë sa më të lehtë. Drejt Gjermanisë është një zyrë këshilluese, e cila ofron banesa për shqiptarët të cilët vinë për herë të parë, por gjithashtu edhe për shqiptarët të cilët duan që të zhvendosen nga një vend në tjetrin. Me një përvojë disa vjeçare në tregun e qiradhënies dhe me kontakte të forta me pronarët e shtëpive të cilët i japin me qira, si dhe me kompani të tjera ndërtimi, Drejt Gjermanisë ka gjetur qindra shtëpi për shqiptarët të sigurta dhe në plotësim me kërkesat e tyre. Çfarë ofron Drejt Gjermanisë? Së pari, banesa direkte me pronarët të cilët bashkëpunojnë me Drejt Gjermanisë. Së dyti, takime të përbashkëta për të parë banesën. Së treti, ndihmë me dokumentat dhe me kontratën. Dhe së katërti, këshillim në shqip, gjermanisht dhe anglisht. Por për kë është kjo zyrë? Kjo zyrë ofron shërbime për të gjithë shqiptarët që kanë një vizë pune, një leje qëndrimi dhe një kontratë të rregullt. Nëse i plotëson këto kushte, mund të të ndihmojmë menjëherë. Plotësoni formularin dhe do të gjejmë së bashku banesën që ju përshtatet.